Që nuk e kupton se për çfarë bëhet beja. Po tash pse pse Po tani pse pse publiku. Po tani pse pse publiku. Nuk jap më vëmendje. Pra, nuk jap më. Nuk jap më. Bone be. Nuk jap më. Je totalisht i pabesueshëm kur ti bën be. Ja shumë bukur. Ja pra do shohim. Kush do shkon finale edhe kush do fitojë. Do shohim kush shkon finale e kush do fitojë. Ja pra. I ka majt tana, te tana, te tana. Për tana të vërtetat. Ja. Do shohësh. Po doli Marko unë do dal. Ja pra do shohësh. Çove ca lot krokodili. Ja pra do shohësh. Ja pra. E bllokoj ky derën, çfarë them unë? E bllokoj, e bllokoj, se s'dole e bllokoj pra. Po jo ky del, ky del bec. Ky del vet. Je totalisht pa bec. Jo, burri që ja burrë. Unë paten, unë paten, atë që e kam, e kam. Burri që ja burrë, bene vet e respekton. Ti s'e ke Ti me mua nuk krahasohesh dot. Merru me Brikenën, nuk ke loj me mua. Ti me mua s'ke loj. Nuk flet dot Me mua s'ke loj. Se me Ti je lojtar shumë më për mua. Je lojtar shumë po. Kaq. Ti je lojtar shumë po. Edhe s'ke dal. Kaq. Ti je lojtar shumë po. Se ti bën be kot. Ja pra ta shohim. Mi pra në rregull. Që se unë bëj be kot, e din shqiptar që maj mu Po normal, e din shqiptar. Ja pra ta shohim shqiptar. Po majnë, ja. Se ti ishe burr kishe dal. Ja pra ta shohim. Kishe dal atë. Ja pra ta shohim. Kishe çu lot krokodili. Ja pra ta shohim. Jo po më majtën mu. Ja pra ta shohim. Jo, jo vetëm ajo. Por atëherë do e kuptojmë. A ke ti drejt apo unë? Kush shkon finale dhe kush e fiton? Kaq. E lejmë aty. Është fakt. The, unë do dilja. Ta shohim pra. Boj be, the A ky që ban be, po, rren, do shkojmë finale dhe do e fitojmë, apo ti që s'mundesh me i marr një puthje një gocet për 3 muaj edhe keni ba një dasëm falso. Unë e kam kurorëzu dashurinë time. Ti ndaç plaç. Totale fabrikume. Ndaç shpërthe. Totale fabrikume. Ti kujdes kur po be edhe se ma. Kaq, faleminderit. Ta marr këshill konsiderat për të ardhmen. Do ta marr. Do ta marr. Do ta marr konsiderat për të ardhmen. Kaq do ta marr konsiderat. Faleminderit. Mu më fal Zotin që se kam ba gabim. Ty kush fal? Publiku s'ta fal hipokrizinë tane dhe falsën tane. Kaq, unë mu më fal Zotin që se unë kam ba gabim. Dhe Zoti a ma i madh se publiku. Ky ti je i pastër. Dhe je karakter që ke treguar çdo ditë. Ama këtu ty s'do fali Zoti, ty s'do fali publiku. Kaq. Denigrus, gjitha. Ja. Gjithë zeza. Kaq, s'di ça me thanë unë ty. S'ke ça Një njeri që një njeri që është një fe kundra dhe man kryqin nuk është njeri i disiplinuar shpirtëror. Ti po, ti po, ti. Ti, ti që bëre Një njeri që është ti që bëre be një fe tjetër dhe man kryqin është përbuzës. Ti, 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 po, ti je përbuzës, ti, ti. Ti je përbuzës i fesë. Ti e ke Ti je përbuzës i fesë, o vlla. Kështu që turp vi. Ti je përbuzës i fesë. Ti vlla. Je përbuzës i fesë. Kaq. Ti nuk mundesh mu përgjigj qa fe je. Qa fe je. Ndryshe kishe dalë jashtë. O vlla, ke fe. Se s'dole. Se s'dole. Po jo pra, se pranon. Se, se është përbuzës i fesë. Do të kishe dalë jashtë, po të kishe sedër. Është përbuzës.